Në Lale është një personazh interesant. Prej shumë vitesh emigrant në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atë e takojmë në Durrës, vendin ku ka kaluar një periudhë kohore në rinin e tij të hershme. Në bisedë me të mësojmë sa është rikthyer në vendlinjen e tij, në fshatin Malibard Kurbinit, në kërkim të rrënjëve historike të Fisit, të njohur për kontribut të veçantë kundër pushtimit osman në periudhën e Skënderbeut, si pasardhës si Gjin Qypit, të personifikuar në figurën legjendare të Bariut, që i thyen dorën prisit të madh që u shua si luftetari i tij. Më pas janë pasardhës të tjerë, të Gjinit, Martin dhe Gjek Qypi, që kanë udhëhequr një kryngritje antiturke në Kurbin, e cila tronditi portën e lartë. Me forcën e armëve gjenerali turk nuk i theu ata, por atë që nuk e bën armë të realizoi Kurthi. Po ashtu në ditët tona, babai Nuh Lales, Pietri, është ndër udhëheqësit e grupeve të fundit të armatosura që u azgjësuan duke luftuar me armë në dorë kundër sigurimit të shtetit. Kur erdhi Gjergj Kastrioti në Shqipëri, boni mi fjalë për me Gjergj Kastriotin që janë Shqipioni, ka thyrë dorën. Dhe Gjergj Kastrioti ja thej dorën Skënderbeut dhe mrenë këto tre burra me luftu vazhdimisht me Gjergj Kastriotin. Deri sa Turku, diplomacia e Turkut, i kapi Martin e Gjergj dhe i vari ke orrat e Evromit, fushmilat. Nuh Lala kujtohet në një intervistën e tij ekskluzive për televizionin Adrianet se në fillim të viteve 60 nga fisi i tij janë vrarë 11 persona duke luftuar me armë në dorë kundër trupeve të sigurimit të shtetit. Me syrin ishte dhe babai i tij Pietri. 11 burra janë të vdekur kundër komunizmit, kundër dheut, po për të mbrojtur dheun kundër një sistemit komunist. Mi fjalë janë 11 burra dhe asnjë nuk ka pranu më dërzu. Falenderoj shumë popullin e Kurbinit, që Kurbini nuk pranej mi pre, Kurbini i majti me buk dhe 11 burra vdishen malit. Banda me funit ka janë e Gjergj Kondreut e babes tim, që vdishen në Bushnesh. Tha, kjo betej ka marrë pjesë edhe me Meqeu në kitë luftë, se nuk 30 sa orë luftë, u që janë së habit krejtësisht në sigurimi shtetit dhe qeveria shqiptare, dhe ka marrë pjesë me Meqeu, tankësat edhe avioni hava, mi fjalë për mi djek, mu shu benzin e mi djek për zgjavët. Kurse, Gjergj Kondreu e baba jem nuk kanë pronu mu dërzu, 5 vetë, fatkesisht janë dërzu. Këtë disë kanë pranu më dërzu, dhe kjo që një luftë shumë e rravë. Dhe unë, prane ka marrë nga Amerika, vetëm për të rikujtu historin e të parve të mi, qysh me Turkun që kanë luftu edhe luftun në kone komunizmit. Nuh Lala ruan nostalgji për qytetin e Durrësit, por shpreh keqardhjen e tij për ndërtimet kaotike të pasistemuara që kanë pushtuar hapësirat të këtij qyteti bregdetar. Qyteti i Durrësit ka qenë një qytet shumë i mirë, shumë i lartë dhe ishin bërë pallate jashtëzakonisht, por pa projekt. Me vjen keq se Durrësi ka qenë në vitin 69 kam qenë ushtarë në Durrës 3 muaj. Një knasësi e madhe. Sot, me thënë drejten, nuk morën me folë shumë, po nuk u knasë a farë. Ish presidenti Bujar Nishani në vitin 2017, i ka shpallur kreun e grupit armatosur të qetës antikomuniste Pietr Lala, dëshmori demokracisë, së bashku me 10 antarë të tjertë fisit, pjestarë të grupit që u vranë nga sigurimi shtetit.